Burimet tona sigurojnë se zoti Dervishi është ftuar nga garda për të futur makinën aty ku nuk duhej dhe ka deklaruar vetë se ka parë diçka të dyshimt. Të gjitha të dhënat tregojnë se kemi të bëjmë me një skenim teatral. Besniku i Edi Ramës do të ishte i vetmi që do të merrte përsipër një skenar që do kujton shakan me plumbat e gomës që krisën xhamat e shtëpisë së zotit Rama tek 21 dhjetori, akt me të cilin kërkon të blindohet silejfeni i tij. Ngjarja e sotme nuk është vetëm shumë zhurmë për asgjë, por edhe një tymnaj e radhës për të larguar vëmendjen e publikut nga projekti i kryeministrit për të rritur taksat dhe për të ushtruar trysni ndaj biznesit. Partia Demokratike i bën thirrje prokurorisë ta zbërthejë dhe ta zbardhë këtë skenar të denjë vetëm për filma policesk.